Fjalët më të dashura tek Allahu, thotë Profeti alejhi selam në një hadith, Ehabbul kelami ila Allahi arbaun. Fjalët më të dashura tek Allahu janë katër. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Vlla dhe motër, mundohu vazhdimisht Me e mbajt gjuhën tënde të njomë me përmendjen e Zotit Gjithësisë. Vazhdimisht, thuaj Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Shpesh, përmende Zotin e Gjithësisë. Fjalët më të dashura tek Allahu i Lartësuar. Ku ka më mirë, sesa njeriu gjatë ditës dhe natës të angazhohet me përmendjen e Zotit Gjithësisë. Me thanë ato fjalë që Zoti i Gjithësisë i do. Me thanë ato fjalë për të cilat Allahu i Lartësuar shpërblen shumë. Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber.